Jemi rikthyer në studio, me mua është bashkuar gazetarja Gerta Banushi dhe do diskutojmë për situatën në Kosovë, por jo vetëm, përshëndetje dhe mirëmëngjes. Shumë kënaqësi që u riktheve sërish në 7:05. Edhe nisim me Kosovën, edhe pse kanë kaluar më shumë se sa 3 muaj, vazhdojmë ende të mos kemi një qeveri e cila do të jetë për qytetarët e Kosovës, të cilët u shprehën në fakt në datën 6 tetor, u përgëzuan shumë edhe për rezultatin e shpejtë. Çështja është që ka kaluar shumë kohë dhe duket se klasa politike ka dështuar. Të gjithë prisnin nga Isa Mustafa, nga kreu i LDK-s, por në fakt ditën e djeshme u dukun pak si të egzageruara, ndoshta kërkesat e Isa Mustafës, edhe pse duke pasur parasysh edhe kuadrin ligjore dhe hapësirat që i lë, bëjnë një lloj logjike? Po tashmë, siç e the, kanë kaluar plot 100 ditë që nga zgjedhjet dhe nëse në këtë gjithë prisni një finalizim të marrëveshjes, të dyja palët si lëvizja vetëvendosje, si LDK-ja kishin deklaruar që ishin shumë afër arritjes së marrëveshjes, me sa duke dje ata të dyja palët janë larguar nga dhënia përfundimtare e një zgjidhjeje përfundimtare për të arritur një koalicion qeverisës. Ka qenë Albin Kurti, ai i cili një ditë më përpara, pra pardje i ka bërë një ofertë përfundimtare lidhjes demokratike të Kosovës, ku i ka ofruar shtimin e 2 ministrive, një për lidhjen demokratike të Kosovës dhe një për minoritetet, pra duke arritur, duke luajtur, si të thuash, gurin e fundit të lëvizjes vetëvendosje për LDK-n, duke i ofruar një ministri më shumë. Por me sa duket, Isa Mustafa nuk e ka pranuar këtë marrëveshje, nuk ka pranuar të ketë një ministri më shumë, pavarësisht se bëhet fjalë për koalicion qeverisës. Në letrën që Isa Mustafa i ka kthyer përgjigje zotit Albin Kurti, flitet më shumë për kryetar parlamenti dhe për president se sa për... I cili zgjidhet një vit pas. I cili zgjidhet një vit më pas dhe presidenti zgjidhet një vit më pas dhe vendi i kryetarit të kuvendit tashmë është votuar nga parlamenti i Kosovës dhe është zgjedhur deputeti nga radhët e lëvizjes vetëvendosje Glauko Njufca. Pra kemi një kryetar parlamenti nga vetëvendosja dhe flitet dhe për pozicionin e presidentit pas një viti, pasi t'i përfundoi mandati zotit Hashim Thaçi, ndërkohë që është një marrëveshje për një koalicion qeverisës dhe ku vetëm për pozicion e ministrash dhe zëvendës ministrash nuk është se po flitet. Por LDK-ja i ka mbetur besnike ofertës së saj të datës 8 janar, një ofertë verbale që ka qenë midis dy liderëve në një takim që kanë patur dhe i është kthyer sërish asaj oferte kësaj radhe me shkrim, duke thënë që kjo është oferta përfundimtare e LDK-s. Tashmë edhe me ofertën e LDK-s duket se palët janë totalisht të ndara. Cilat janë opsionet që pritet të shkojë Kosova? Zgjedhjet parakoshme, një formë tjetër koalicioni, cilat janë skenarët në lojë? Zgjedhjet e parakoshme janë një nga opsionet të cilën në fakt më shumë e kanë artikuluar lëvizja vetëvendosje sipas sondazheve të saj dhe pavarësisht se dhe gjatë ditës së djeshme dhe në ditët e mëparshme gjatë gjithë kësaj jave janë shprehur që nuk është në interesin e Kosovës dhe të lëvizjes vetëvendosjes zgjedhjet e parakoshme, por nga ana tjetër mediat qarkullojnë lajme të ndryshme për koalicione të tjera të mundshme midis Isa Mustafës me parti të tjera fituese të cilat e kanë fjalën me kalimin e pragut dhe që kanë vende në parlamentin e Kosovës. Çdo gjë është e mundur pasi me të vërtetë kushtetuta e Kosovës nuk e përcakton qartë se do t'jetë subjekti i parë fitues i cili vetëm ai mund të formojë qeverinë apo jo, por kemi një vendim të gjykatës kushtetuese të vitit 2014, ku shprehet qartë që jo vetëm subjekti i parë fitues mund të propozojë emrin tek presidenti për kandidatin për kryeministër dhe për formimin e qeverisë, por mund të jenë edhe forca të tjera, subjekte të tjera politike të cilat kanë kaluar pragun dhe që në fund të fundit arrin të mbledhin votat e 61 deputetëve. Zoti Kurti ka shprehur disa herë që nuk është çështje kalkulimi, nuk është çështje numrash, është çështje platforme, është çështje bashkëqeverisjeje,
Pra nuk mund të flitet vetëm për numra deputetësh apo unë të japi dorëheqjen kryetari i parlamentit ndërkohë që është votuar nga deputetët dhe unë të marrë pozicionin e kryetarit të parlamentit, më fal, dhe më pas unë të kem rolin e presidentit, jo një president konsensual, por një president të propozuar nga Lidhja Demokratike e Kosovës. Situata është ndërlikuar. Isa Mustafa dje ishte shumë i prerë kur thotë që është e kohë të bëjmë biseda boshe 3 orëshe me mece kur bëjë fjalë vetëm për një vullnet të thjesht, ne kemi platformën tonë, ata kanë platformën e tyre dhe kjo është një çështje që zgjidhet brenda pak minuta. Është unifikuar qëndrimi brenda Lidhjes Demokratike të Kosovës për sa i përket çështjes së presidentit, pra të gjithë duan që çështja të ngelet edhe në përcaktimin e emrit presidentit pas një viti, pra është bashkuar në këtë qëndrim dhe Vjosa Osmani apo duket sikur është misioni i Isa Mustafës? Mendohet që ka disa zëra kundra brenda kryesisë Lidhjes Demokratike të Kosovës, por të gjitha këto arriti ti përgënjeshtronte dje Isa Mustafa. Dhe si perceptohet kjo në opinionin publik? Pra, kur ti je votuar nga qytetarët për të përzgjedhur qeverinë dhe për të drejtuar qeverinë e Kosovës, për të qenë në koalicion, e themi në qeverinë e Kosovës sepse të vetëm e kanë të pamundur, për të diskutuar për çështjen e presidentit, se tani tingëllon si çështje pazari, nuk tingëllon më si çështje principesh apo të dëgjosh qytetarët në Kosovë dhe në kronikat që kemi patur në Vision Plus, ata shprehen të zhgënjur pasi kanë kaluar 3 muaj dhe kanë gjetur çdo gjë në Kosovë. Jo vetëm ata janë të zhgënjur, që ata janë personat më të interesuar në mënyrë të drejtë për drejtë në këtë çështje, por edhe ndërkombëtarët bëjnë apele të vazhdueshme. Vetëm dje kryediplomati i Bashkimit Evropian Josep Borrell i bëri apel qeverisë Kosovës ose më saktë të dyja partive që të finalizojnë më në fund një marrëveshje. Edhe deputetët të Angela Merkelit kanë ofruar ndihmën e tyre për të ardhur dhe për të dhënë kontributin e tyre, por me sa duket kontributet e të tjerëve janë të panevojshme nga momenti që flasim për 2 lider të cilët mjafton që të bien dakord për teknikalitete të vogla dhe ndoshta pozicioni presidentit duhet të lihet për një moment të dytë, apo të krijohet qeveria si fillim dhe pasaj të hap pas hapi të diskutohet edhe për çështjet e tjera. Por ajo të cilët analistët të vënë në pikpyetje është që edhe nëse arrihet një koalicion qeverisës, sa i qëndrueshëm do të jetë ai. Pra, nëse pas një viti, 6 muajsh apo 12 muajsh apo 2 vjetësh do të kemi sërish një kërç politik institucional dhe ndoshta sërish zgjedhje. Ndërkohë, kryeministri i cili është ende në detyrë, Ramush Haradinaj, ka dhënë dorëheqjen edhe nga posti kryetari dhe ka qenë, le të themi, në qendër të vëmendjes së mediave në kohët e fundit. Sigurisht, ka edhe dorëheqjen dhe nga Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës në zgjedhjet e radhës që priten. Ramush Haradinaj po heq dorë nga disa detyra, por me sa duket që nga shumë e vështirë për ta zvendësuar, ndërkohë që në vende të tjera, nëse ka një zgjedhje të parakohshme dhe ka një vullnet dorëheqjeje, të gjitha palët e opozitës mobilizohen që sa më shpejt të arrijnë të krijojnë një qeveri në këto kushte, pra në kushte të cilat nuk janë kushte normale zgjedhjesh, por vjen në dorëheqje nga një kryeministër. Por Ramush Haradinaj dje ka bërë një status në Facebookun e tij, duke u bazuar në disa media kosovare, të cilat kanë cituar që kryeministri shqiptar Edi Rama dje ka depozituar një padi ndaj homologut të tij faktikisht Ramush Haradinaj për shpifje në disa media që ka bërë gjatë 2019 zoti Haradinaj në disa media si në Kosovë dhe në Shqipëri. Është një padi e cila mendohet që është 30 faqe dhe që kërkon që dhe përgënjeshtrimin e këtyre fakteve për në lidhje me bashkëpunimin që ka kryeministri Rama me presidentin Vučić për shkëmbimin e territoreve. Është një dokument dhe një akt padie e cila ende nuk është vërtetuar. Pavarësisht se nuk është zbardhur ende, ka patur një reagim nga Ramush Haradinaj, i cili
ka thënë që këto janë të gjitha shpifje dhe janë komplet të pa baza pretendimet e Edi Ramës dhe të gjithën këtë po e bën për të tërhequr vëmendjen mediatike për çështje të tjera. Ndërkohë Maqedonia e Veriut është një qeveri teknike, janë zgjedhjet në prill, sa gjasa ka, sa gati po bëhen për çështjen e negociatave. Ka pasur edhe një vizitë rëndësishme? Ka pasur një vizitë rëndësishme dje, ka qenë komisioneri për zgjerimin Oliver Varhejli, i cili sot në mëngjes fillon dhe ai agendën e tij të ngjeshur në Tiranë me të gjithë politikanët, si me liderët dhe të opozitës dhe me kryetarin e kuvendit, me kryeministrin, me presidentin dhe të tjerë. Komisioneri i zgjerimit ka dhënë mesazhe të qarta dhe sinjale të forta për çështjen e hapjes së negociatave si për Shqipërinë ashtu dhe për Maqedoninë e Veriut dhe përpara vizitës dhe gjatë vizitës së tij në Shkup, në Maqedoninë e Veriut, por nuk është tashmë në dorën e tij. Komisioni Evropian, jo vetëm nëpërmjet komisionerit, por edhe nëpërmjet presidentes Ursula von der Leyen, janë shprehur disa herë që Komisioni Evropian kërkon çeljen e negociatave për të dyja vendet. Shqipëria i ka bërë detyrat e saj, gjithashtu edhe Shkupi, por mendohet që nga janari e tutje ka një zbutje të qëndrimit të Francës dhe të presidentit Emmanuel Macron, pasi pritet brenda janarit një miratimi metodologjisë të cilën Franca ka qenë ajo e cila e ka propozuar, duhet miratohet nga Komisioni dhe nga vendet anëtare dhe të gjithë syt e shqiptarëve dhe të maqedonasve për çeljen e negociatave janë drejtuar drejt samitit të Zagrebit që do jetë në fillim të muajit maj, ku në fakt pritshmëritë janë të larta dhe optimizmi i javëve të fundit është shtuar. Ishte shumë kënaqësi që sheh në mëngjes me mua në 7:05 dhe do të kemi sërish javën tjetër për të bërë edhe një analizë të situatës në rajon.